Fillojmë me ajetin numër 170 të suretul Bekara. Ku Allahu Azza wa Jall në këtë ajet kuranor tregon për një arsyetim të kotë të pabazë e të pasinqert të njerëzve të cilët mundohen devimin e tyre me kamuflu me arsye të historisë, respektit apo të sigurisë logjike që ata e mendojnë se ashtu duhet me qenë. Andaj, sot Allahu Azza wa Jall, wa idha qila lahum muttabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Sot Allahu Azza wa Jall, dhe atyre kur u thuhet pasoni atë që Allahu ja shpallë dërguimit të tij Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. O shpëtim kur ju thuhet jo besimtarve. Me gjitha llojet dhe kategoritë e tyre që i ngërthen në vetë fjala jo besimtar. Kur u thuhet atyre pasoni Kur'anin, pasoni këtë shpallje që ne kemi shpallë enzelna. Ne kemi shpallë prej qelit, nuk është diçka e tokës, është diçka hynore, e shenjtë, e pastërt, e kullume, e garantume se është nga Zoti. Ata thonë, jo, na kina me ndjek fejnë e babalarëve tonë, kina me ndjek atë rrugë, atë besim që kemi trashëgu prej babalarëve tonë. Mundon mos besimin më arsyetu me atë se kinë se këta qenë kanë ata të cëtë atë shumë ju besoj kanë prinderve të vetë, sa që edhe në devijim, edhe në mos besim, i pasoj kanë ata. Këtë kanë arsye alibi, sa mos me besu fjallin Allahot Azza wa Jall, jo se janë të sinqertë në këtë. Por se thonë, na kina me e pasu rrugën e babalarve tonë. Babalarët e tonë devijim, na në devijim. Ata në politeizm, na në politeizm. Ata në humnerë, na në humnerë. E pasim rrugën e babalarve ta. Mundon mu arsjetu se e kaluara dhe historia që ata e din dhe e kanë dëgju dhe prezenca e prindrëve tyre është ma e sakë sa jo që e thotë Allahu Azza wa Jall. Pra janë tendencios në thënjën e tyre dhe kjo thënjë fshehë në vete për jashtimin e faktit se Kur'ani është fjala e vërtet dhe vetme e cila duhet të pasohet. Këta do të heshturazi e pohojnë një realitet tjetër duke thonë se pa e shprej kështu në këtë formë, se besimi babalarëve tonë është më i saktë e më i sigurt se besimin i cili besim është shpallë nga Zoti mbi 7 katë. Andaj thotë Allahu Azza wa Jall, e walau kana abauhum la yaqiluna shay'a wa la yahtadun. Thot Allahu Azza wa Jall, pa nuk ishin baballarët e tyre nga njerëzit të cilët nuk kishin logjik të shëndosh edhe nuk pranuan udhëzimin. Thot Allahu Azza wa Jall, po gjithsesi në formë pyetje, pa nuk ishin baballarët e tyre, domthonë Allahu Azza wa Jall tregon në këtë formë se edhe ata e dinë se baballarët e tyre kanë qenë nga njerëzit që s'kan logjiku shëndosh. Madje edhe kur janë bindt në vërtetësinë e shpalljes, përsëri se kanë pranu udhëzimin. Pa këto e vlat, këto trashëgimtar, e din se para ardhësit e tyre, kanë qenë nga njerëzit të cëtë nuk kanë logjiku shëndosh. Madje, edhe kur e kanë kuptu mirë dhe shëndosh, e kanë refuzu me urejtje. La e hëtë dunë, se kanë pranu udhëzimin, se kanë dashtë. Jo se nuk e kanë kuptu. Ka qenë një periudhë apo një kategori që nuk e kanë kuptu udhëzimin, por kur kanë arrit në kuptimin e vërtet të udhëzimit, përsëri e kanë refuzuar. E thotë Allahu Azza wa Jall, edhe këto trashëgimtarët e dinë se kështu i kanë pas para ardhësit e vet. Pse po justifikojnë vetën e tyre në mos besim se kinë se po i përcjell kanë prindërit apo para ardhësit e vetë, duke ditë se edhe këta para ardhës kanë logjiku shëndosh. Dhe pas ardhësit e vetë e dinë se besimi i para ardhësve të vetë s'ka qenë të rezi si që duhet. Por këtë e kanë vetëm si një alibi për të kalimin e situatës momentale, jo se janë të bindur në besimin e para ardhësve të vetë.
Andaj të ndëruar, kur të ndëgjoni njerës të cëtë arsjetohen në devijimin e tyre, duke thonë, a belen e kështu, den babaden me kemi gjetë në kështu? Ska në qenë ata qaq të padishim që kam bo kështu? Ti thuaj, kjo është kundrështim me fjallin e Zotit, në kundrështim me praktikën e sunetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dini jonë nuk është trashëgimi që e marrëmi prej babës apo prej gjyshit. Dini jonë është i ndërtum mbi argument, i cilë argument bazohet në Kur'an dhe sunet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këto janë burimet e dinit tonë, parimore, pastaj janë do të thënjët e sahabeve, pastaj janë thënjët e dietarëve të mëdhej, po gjitha këto i referon këtyre, dhe thot, argumenteve që janë bazike apo burimore. Andaj, njerëzit e cëtë arsjetonë me këtë arsye, dhe në shumicin e rasteve nuk janë të sinqerë në atë që e thonë. Sepse të sinqertit, edhe nëse veprën një vej për të cënë e kanë trashigun, kushtimi shtonë prej para arzve të vetë, në momentin e parë që e shojnë, se ajo e kaluar qenë ka e pasakte, pa verifikume, për në këndrështim me parimet fetar islame, ai me automatizëm e ndryshon vetë. Dhe të mirë, Zoti më shiroft para ardhësit ton e i falt, ama qëto nuk qenë ka kjo veprim në regull me parimet dhe regullat fetare, e përmison vetën e ti. Andaj, thotë Allah Azogel, u e me thalu ledhine keferu. Pasimi apo arsjetimi me para ardhës, dhe generalisht që përmendë të to, ka të bëj me jo besimtarë. Por këtë bojë edhe me, gjerat të cëtë gjera janë kundrështim me fejnë tonë, që janë të trashigume si pasoj, sidomos, përthamu në trojë tonë, si pasoj përzirje së shumë kulturave dhe nacionaliteteve, sot në trojë tonë. Kemi adetit të cëtë janë kundrështim me fejnë tonë, si pasoj e bashkjetesës tonë me jo musliman dhe me nacionalitetet të ndryshme, po edhe me besimet të ndryshme. Sidomos edhe përzirja e sistemeve do të në të kaluarën, si kurse sistemi i komunizmit dhe kështu me radh, para asaj lufta, trazire që i ka kaplu këto troje apo këto vende, gjitha këto kanë ndiku në elementet caktume fetare apo tradicionale tona, që ndo njëherë binë desh me fejnë tonë, janë të ralla edhe janë shumë të pakta, elhamdulillah, fali kofshmi Zotit, por me gjitha, tut me pas parasysh si cele, edhe nëse ka ndo një adet, ndo një tradit, e cida ndoshta është me vitet të këne, kur të ndëgjëm një argument të prerë, fetar, decit, që thotë se ky veprim, apo kjo tradit, që është prezente të këvendion, bjen ndesh me këtë porosi fetare tonë, me këtë ajet kuranora, po me këtë tradit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atër në më automatizëm du të praktisim atë adet. Du t'i largohemi asoj tradite. Dhe të themi, gjitha mire, kemi, por kjo element traditën tonë qenë kanë kundrështim me regullat dhe parimet tona fetare. Ose është e mardhë nga jo besimtarë, ose është si pasoj ndikimit presionit të sistemeve të ndryshme që janë reale dhe ato kanë ndikimin e vetë që askush nuk mund t'i mohon, ose është si pasoj e ignorancës, ose është si pasoj e dashurisë fetare por pa dije që e kanë bu një veprim duke mos e bazu në regullat dhe parimet tona fetare, duke me ndu sa jo qështë është i badet dhe adhorim, apo afrim të kallohu azze vë gjelë. Andaj du të kemi parasysh edhe këtë element, se kjo ajet kuranor, do të mos pasimi i para ardhësve tonë në mos besim, përfshin edhe mos pasimin e tyre në gjërat të cëtë janë devionta apo vinë kundrështim me regullat dhe parimet tona, pjesërisht do të tëtë në disa elementet të cëtë nuk kanë të bëjnë me besimin, me shahadetin, me ideologjin do të tëtë islame, por se kanë të bëjnë me disa parime dhe regullat fetare islame që her pasiri binë në ndesh ata. Andaj, kur mos e arsjetave, kemi gjetë në kështu. Ne, është të vërtit se kemi gjetë kështu, por ta ne kemi mësu se këtë që kanë vepru parardhësit e tonë, pas kanë gabun që këtë pikë, du të përmisëm vetën tonë. Nëse parardhësit e tonë janë shumica pa shkollë filore, në nuk kena me vazhdu me ndetë pa shkollë filore. Nëse parardhësit e tonë nuk kam pas shkollë të mesme, në nuk kena me nejtë pas shkollë të mesme. Vetëm po thamë në, i po, nëse generata e me shumica s'kam fakultete, generata që vim pas, gjithë du të me qenë minimum me fakultate.
Na nuk kena me i thonë, ata kanë gabu dhe na të gabojnë. Ati ku e shufme se kanë gabu, apo shkoku i shumë rethonave, s'kam pas që tërqare, du të me përmisu na vetën. Pse, pse fjeja jo në thotë se du të na mu shkollu. Nëse historia jo në kaluma, po një tradite jo, është në kundrështim me regullat dhe parimet fetare tona, na du të me ndërprej atë. Dhe du me këshilu në njëri tjetëri. Jo me do në vada kështu i kemi gjithë kështu kemi vazhdu. Ani se feja të të ashtu. Se anë konë budala të partë të tonë. Kjo arsjetim nuk më bandë dhe nuk është i minë. Madje është edhe ofendim për të partë të tonë. Sa të ndoshta se kanë ditë. Ndoshta ashtu e kanë ditë së është e vërteta. Ndoshta u është në bështjelë. Ndoshta du të me arsjetu na, du të me kërku të Allah fale për ardhës e tonë. Jana me vazhdu rrugën e gabume. Pra çdo gjenerat duhet të përmirëson elementet caktume të së kaluarës së tyre. Edhe na si gjenerat kemi për obligim dhe detyrë të i përmirësojm gabimet tona në histori apo në të kaluame, qofshin ato fetare, qofshin ato kombëtare, qofshin ato historike, qofshin ato tradicionale, duhet na ta përmirësojm vazhdimisht njëri tjetrin, ta ngrisim vetdin ton fetare, intelektuale, si dushtuj. Jona me vazhdu me terkjen e vjetër dhe me gabimet e vjetra. Andaj du të kemi shumë parasysh se nuk kumban dhe nuk është mirë që besimtare të arsjetot me arsjet të tila. Kjo ajet kura në rëzbriti për jahudit, që kur erdhë shpalja islami, ato arsjetun duke thonë, halaj, na e së në interesonë që ka vjenë, si vjenë, si shkonë. Na e kemi fejnë babalarëve tonë dhe nuk e ndrojmë as pak. Dhe nuk e ndrojmë as pak. Dhe Allahu Azza wa Jalla si përgjigje, apo si kundër përgjigje për këtë thënje të tyre, e shpallë këtë ajet kuranor. Andaj të keni kujdes, çdo herë se secili që thot këtë thënje, ju ka përngjasu jahudive në këtë thënje. Se zanafila e kësoj thënjeje është prej të jahudit. Për një kategori më e poshtër dhe më e nënshtruar me historinë e njerëzimit. Andaj na nuk guxojmë të thotë që të bim në këtë nivel dhe të përngjasim njerëzve të tillë në këtë thënje dhe të pasojmë rrugën e tyre që është padyshim në devijim.